nderuar, mirëmbrëma dhe mirësevini në Jeta në Kosovë. Në fillim të vitit të kaluar, na kanë ardhur në kallxo.com një numër i madh i raporteve lidhur me përjashtime nga puna nga njëra prej bankave më të mëdha në Kosovë. Si rezultati i këtyre raportimeve, ne e filluam hulumtimin ton para 10 muajve dhe unë, personalisht, kam bisedu me më shumë se 50 ish punëtor të kësaj banke. Ajo që ka ndodhur ndërkohë është që me datën 6 janar, Policia e Kosovës e sjell drejtorin e Prokredit Bankës Ilir Aliun në zyret e prokurorisë. Kallëzimin penal ndaj Ilir Aliut dhe Nora Racit e kishte paraqitur Diturie Hoxha, ish shefe e trajnimeve në Prokredit. Ajo pretendon se këta dy menaxhera të lartë të Prokredit e kanë qitë prej pune pa të drejtë. Ne kemi biseduar me kryeprokurorin për këtë rast, ta ndjekim. Jemi këtu te zyrja e prokurorisë. Kemi ardhur me marrë vesh se pse prokuroria ka dhënë urdhën me e sjell drejtorin e Prokreditit. Ne këtë rast që kemë fillu, me iniciativën e Polës dëmtum, më vonë, ditën kur unë punoj me Polë, kom pas disa persona që kanë qenë njëjtë dëmtuar, a që në kanë fru prokurorisë tonë me kërkesë që ta hetojmë rastin, sepse si mas tyne është bërë shkelje penale lidhur me largimin e tyre nga marrëdhënia e punës. Bile shkohet edhe më larg, unë kam marrë disa deklarata, saqë aty ka sipas bindjes time edhe shantazh edhe kanosje. Sa i përket largimit persona të caktuar. Sa do të jetë numri i këtyre personave, na do ta shkojmë të ardhmen. Një momentalisht na kanë ofruar edhe 5 persona të tjerë, të cilët e kanë di veten të diskriminuar, plus mendojnë që e prorët e tyre nish bankën ku kanë punu, kanë bërë vepër penale. Ne kemi punë me dhunë në prokurori, është prokuroria jonë. Edhe urdhën e ka dhënë kryeprokurori, meqense se situata që ashtu është zhvillu, kemi pasur arsyeshme gjithsesi me treguar rolin edhe fuqinë e prokurorisë në këtë rast. U desh me prunë edhe unë, pse këtu nuk ka qenë rasti i tillë, meqense unë ka ndërhyj avokati dhe avokati ka përcaktuar, ka dashur të përcaktojë prokurorisë kur ai duhet vjen. Çfarë tha avokati kur erdhi? Avokati ka kërkuar për me që ajo të shtyhet sepse nuk ka kohë të vijë, se ka shumë punë. Mirë po na bjem pozitat, dëgjojmë propozimet e avokatit, atëherë na duhet ta mbyllim prokurorinë dhe të punojmë vetëm kur ata na japin leje ose mundësi për me sjell dikon në prokurori. Se nëse nuk i përgjigjet i thirrur nga prokuroria, atëherë prokuroria ka autorizim me urdhëruar policinë me sjell me dhunë, siç ka ndodhur rasti. Atë ka rast njerëz të fuqishëm me menu që janë më të fuqishëm se ti. Po, ato mendimet tonë nuk mund i përzihen as si ata mendojnë, mirë po prokuroria duhet të tregohet si institucion shtetëror dhe si institucion që mon rënd dhe qetësi në këtë vend. Edhe çka u desh me bu mas nej? Mas ndaj, meqense një mosmarrëveshje lindi, na u dash gjithsesi morëm qendrim unë bashkë me prokurorin e qashtës, që personi i ftuar duhet vjesat. Dhe kjo është realizuar ditë. Qysh janë sill kur kanë ardhur këtu? Shumë mirë. Bile drejtori ka qenë jashtëzakonisht i sjellshëm, është përgjegjës në pyetjet e prokurorës. Qa kemi thonë njerë, qysh guzove me arrestu një drejtër të një bankë? Me thonë drejten, unë qaq pak mirë me persona, me njerëz kush çka është, sa që nuk e ditë, as nuk e di edhe sot kush është ai person. Nuk e marr me punën e personit kush është, sa kush çka bën. Që sot po e din që është drejtër i njërës për bankave më të mira në Kosovë, po tash me qenë se unë nuk merrem me atë punë, nuk e kam ditë edhe tani bile, po të them drejt, e njëjta situatë është sikur Adicit, ne veprojmë njëjtë sikur na një person që ka emrin mbi emrin natyrë shumë, si një person që ka emrin ngritun, te na nuk luan rol kjo, nuk guxon të luajnë rol. Sepse na dojmë me kriju shtet. Shteti nuk krijohet edhe pa këto situata. Na do të jemi të njëjtë për gjithë qytetarët, pavarësisht pozite, pavarësisht baze materiale. Po thuaj që se ki ditë që ky drejtor ko ka qaq i rëndësishëm. Sot kur e din? Njëjta situatë. Mu nuk më kalon përshtypje, as nuk më le përshtypje. Çdo person që reagon në situatën e tillë, ne e sillim me dhunë. Sa veta i keni marrë pyetje për kreditit, edhe kend?
Momentalisht vetëm drejtori, tash do të vjen edhe një person tjetër që është i evidentuar me kallëzim penal. Dhe kush është i evidentuar me kallëzim penal? Janë dy persona, na kem të drejtë me zgjanu kallëzim penal, me zgjanu hetimet. Momentalisht është Nora Kelmendi Raci dhe Ilir Aliu. Si duket, simas deklaruesve personave tjerë që e konsiderojnë veten dëmtuar, janë edhe disa emra tjerë, të ma vonë do ta kuptojnë kush ka me dhënë deklaratën. Deri tash shumë kanë menduar që kontestet e punës dhe çitjes për punës janë civile. Pse ju keni fillu me i kategorizu edhe si çështje penale, se kjo është një kulturë e re juridike në Kosovë? Po e vërteta është kështu, se procedura administrative është largimi nga marrëdhënia e punës, edhe dyshkashmëria në marrëdhënie e punës, është procedurë e veçantë që nuk ka penale dhe zhvillohet deri në përpara kem pas den gjyqi suprem, tani është sistemi i ri gjyqësor, i kanë departamente veçantë administratës. Mirë po, sa i përket fjalës vepër penale, dy natyra, natyra penale edhe natyra civile. Sa i përket penales, nëse personat gjatë marrëdhënies punës, unë mujmë edhe me lexu kodin penal, ku thet cënimi i drejtas nga marrëdhënies punës ka para po kodi penal. Prandaj, kurse që me vetdijen nuk e zbaton ligjin apo kontratën kolektive për punësim apo ndërprerjen e marrëdhënies punës, dënohet. Me sa dënohet? Dënohet deri një vit burgim. Mirë po na këtu nuk ra biseda me tregu se na këtu kemi dyshime se është edhe vepra penale ka që përdorimi pozitës zyrtare apo autorizimit, me kodin e vjetër ka qenë 339, që do të thotë e ka sankcionuar edhe shpërdorimin e pozitës zyrtare. Nëse vërtetohet se këta persona të autorizuar kanë shpërdorur pozitën e tyre për përvetësime ose përfitime materiale për personin tjetër ose për veti, atëherë është një vepër më e rëndë penale. Keqpërdorimi i pozitës zyrtare, apo më tregoni deri në sa vjet burg në kupton? Bazë ligjit 422, keqpërdorimi i pozitës apo autoritetit zyrtar është i dënueshëm me burgim prej 6 muajve deri në 5 vjet. Pra e dëgjuat kryeprokurorin e Prishtinës. Dyshimet fillestare për këtë rast janë keqpërdorim i pozitës apo autoritetit zyrtar e dënueshme prej 6 muaj deri në 5 vjet. Prokrediti në anën tjetër nuk deshti me fol para kamerave, por me email nuk e mohoi që drejtori është intervistuar nga prokuroria. Ja çka na tha zëdhënësja e prokreditit Albena Çarkaxhiu. Është në përgjegjësinë e anëtarëve të menaxhmentit që të përfaqësojnë institucionet tek autoritetet ligjore. Me që institucioni ynë gjithnjë bashkëpunon siç duhet me të gjitha autoritetet, kështu veprohet edhe me organet e rendit. Natyrisht që me organet e rendit veprohet me mirësjellje dhe bashkëpunim të plotë. Florim Vërtopi, avokat, na dha arsyetim se pse klienti i tij nuk i është përgjigjur ftesës së prokurorisë dhe është dashur që ai të sillet në prokurori me polici. 6 janari është data e fillimit të vitit kur sistemi bankar starton punën dhe duhet të dorëzohen raporte e Bankës Qendrore. Dhe pasi nuk ishte në pyetje ndonjë rast me rrezikshmëri të lartë, ne bëm kërkesë me shkrim edhe për shtyrje të marrjes në pyetje, edhe kërkesë për hullje poshtë të kallëzimit penal. Florim Vërtopi po ashtu na tha që Ilir Aliu është deklaruar i pafajshëm para prokurorisë. Ne e kontaktuam edhe Nora Racin, e cila nuk e mohoi të jetë marrur në pyetje dhe nuk komentoi më tutje lidhur me fajsinë apo pafajsinë e saj për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Në anën tjetër, ish punëtorët dëshmojnë për telashet lidhur me metodat shqetësuese që banka i ka përdorur për t'i larguar njerëzit nga puna. Njëri prej tyre është Blerim Lipa, ish menaxher i prokreditit nga Istogu, i cili dokumenton se si i është kërkuar me qik njerëz prej pune, ndër të tjera edhe për shkak të pamjes. Unë jam Blerim Lipa, vi nga komuna Istogut. Me Prokredit Bankën kam fillu nga data 11 korrik 2005. Gjitha e kohë ka qenë shumë në rregull, ka qenë shumë okej, deri në vitin 2010, kur kanë fillu për gjithë stafin e Prokredit Bankës trajnimet e ndryshme në matematik, në kontabilitet. Edhe sipas meje do thotë esenca kryet e saj ka qenë që
përmes këtyre testeve të bëhet një filtrim i stafit. Për shkak se gjatë trajnimeve Progredit Banka nuk arritën me bë filtrimin e stafit që ju dashin me hekë punës. Kështu që në 2013, në 2012-2013, mandej filluan edhe largime tjera me arsye tjera. Numri i madh i stafit i kalon testet, kalon matematikat, kalon kontabilitetin, edhe dëshira, domethënë edhe ideja aty ishte me hek kalon më tepër, me reduktu stafin edhe më tepër. Një anashkalim tjetër ka qenë se stafi në fillim nuk është njoftuar që nëse 3 herë nuk i kalon testin, domethënë largohesh prej punës. Me largimin e disa personave në strukturën menaxheriale në degën e PES, mu dha ndoshta ditës rasti edhe unë më ardh në konsiderim me marrë një pozitë menaxheriale. Në qershor të vitit 2013, Afrodita Hoxha, që është zëvendëse në departamentin e shërbimeve private për klient, më ftoi në Prishtinë për një takim. E pranova, shkova u takova me Afroditën. Dhe oferta e saj ishte që unë të transferohem prej stokut në PEI për të kryer detyrën e koordinatorit regional për regionin e PES. Në atë kohë, atë detyrë po ushtron tek Gzim Daci, një koleg. Mirë po e thëtë që dojmë me ndryshu, dojmë me pru njerëz të ri edhe kemi menduar që t'je i përshtatshëm për këtë detyrë. Përgjigjja ime parish, jo mirë një stok, kisha dashur me nejt atje, kisha dashur me vazhdu atje. Sepse e disha që pas kësaj qëndron një diçka tjetër. Se disha që ka ndodhur me ish kolegë tjerë para neve. Çka kishte ndodhur? Po kishte ndodhur në njëjtën formë, më thonë ishin rritë në pozita, kishin kërkuar për tyne që ditës me ushtru tryesni në stafin, në pjesën tjetër të stafit, edhe kishin përfundu, i kishin largu disa njerëz dhe pastaj kishin përfundu edhe vetë. Që ushtrusni? Po, kryesisht përmes vlerësimeve negative që janë bërë për stafin, për shembull. Kem pas raste kur është kërku, sikur ta zonë për jetën. Vlerim dush me fol keq për jetën, jeta s'është punëtor, jeta është e papërshtatshme për institucionin dhe përmes atij vlerësimi negativ, ata kanë mrri me largu prej pune. Kemi filluar me vlerësimin e stafit, vlerësim të cilin unë e kam kryer gjatë muajit të shtator, tetor, nëntor. Vlerësimi i cilin nga Afrodita Hoxha nuk është marrë si i mirë, si real, për shkak se thotë ti pas ke bësh çast mirë ta njerëz sa që le të vinë ata në vendin tim, le të punojnë. Një fjali që ajo e citoj, që ajo ka thënë. Edhe unë i përfundova vlerësimet me gjithë stafit, diku nga fundi i nëntorit, më ka ftuar në zyrën e saj, jo vetëm mua, por dikush ishte në 3-4 vet, kanë nxjerrë një listë përpara dhe kemi biseduar për disa persona. Thotë Blerim, neve na duhet në bazë të vendimeve që i ka marrë menaxhmenti, neve na duhet me reduktu stafin nëpër deg. Edhe duhen me met disa persona. Mirë po, ndër ata që duhet më largu janë disa persona që janë të përmendur aty në listën që e kam bërë publike. E kur ka pyetur se kush e ka përpiluar këtë listë të punëtorëve të cilët duhet vlerësuar, listë kjo të cilën jeta në Kosovë e ka parë të dokumentuar, Blerim Lipa thotë se përgjigjja ishte se kjo është kërkesë e shefes së burimeve njerëzore në atë kohë, Nora Racit, e cila në fillim të janarit si vjet u morë në pyetje nga prokuroria për kallëzim penal të Diturie Hoxhës. Të Blerim urgjentisht na duhet me bë vlerësimin e personave nga lista. Kemi biseduar me Afroditën, është kërkesë e menaxhmentit, Nora Racit ma saktësisht. Thotë kështu që neve na duhen urgjentisht, ishin diku një 10 veta, me bëni vlerësim, bëj fjalë negativ, se s'kem çka, unë i thash, ne kemi bërë vlerësim, tash pse po duhet me bëni vlerësim tjetër. Pak i tendosur, edhe mora shkruva në email. Thash, për këtë çështje unë kam biseduar me Afrodita Hoxhën. Me 27 dhjetor, Afrodita Hoxha më thirrën në Prishtinë për një takim. Shkoj atje, takohem, bëj muhabet edhe unë i kërkova më u kthy në stok. Edhe thash Afrodit, nëse vjen deri te kjo që ju po thuni me bë largimin e Nisavit, tash unë jam kundër kësaj. Tash çam pro mënyrës çu po bëhen gjëra. Me ironi pak, hajtë se e bën. E kam bëu të tjerë të bën edhe ti. Pyetja ime është pse bashkë ta? A kena ai po thotë se këta janë nuk janë të mirë, ka pas edhe prej asaj që thotë ka pas aty pastërti, bukuri, nuk janë profili bankës, nuk janë më të përshtatshëm për bankën. Edhe me në reagimin stop, prit, krejt mujmë
me gjyku dikën, po pse s'është i bukur dikush, e ka falë Zoti. Pse dikush ta kryen detyrën si duhet, ti mund mi thonë nuk je i përshtatshëm se ka kryen detyrën. Po nëse se sta njerëz kanë performu, kanë nivel të mirë, nivel të kënaqshëm të detyrave të sanave, ndërsa ose nëse dallimi në mes atina që del aty që rrin është shumë i vogël, thash ti dush me bani, nëse ideja është me i nxjerr jashtë, dush me marrë me i thirrë në zyrë ata, edhe me thonë faleminderit, keni punu, nuk na duni më, shkoni të shtëpia. Po jo me shkon çat formë që si e i bukur, si e papërshtatshëm, si e kreativ e gjithë sana. Thash këtë punë nuk muj me bë, s'muj me nxjerr njerëz për punë, njerëz cilët kanë punuar 8 vite me ta, njerëz që kanë një performancë normale, reale, sikur gjithë ata që ti po do mi majt. Thash kështu që për mua është diçka jo korrekte dhe jo humane. Deklarata e Blerim Lipës se atij i është kërkuar të jap vlerësime negative për punëtorët qëndrojnë në një email të cilën Afërdita Hoxha ja ka dërguar Blerim Lipës me datën 25 nëntor 2013. Emaili më saktësisht thotë: Shiqoni performancën e dërguar nga Merita. Merrni edhe disa kritere shtesë si personaliteti, motivimi, përgatitja profesionale, pamja, pastërtia, fajlimi, gabime cash dhe non-cash. Përgatitni listën e stafit që nuk kualifikon me vazhdu punën me neve. Dhe sot, deri në fund të ditës, e diskutojmë. E kur e thirrëm Afërdita Hoxhën me i adresu komentet e Blerim Lipës, ajo e pranoi se çështja e pastërtisë dhe bukurisë është pjesë e rregullore së brendshme të përkreditit. Ne e kërkuam zyrtarisht këtë rregullore nga zyrja e mediave, por nuk na e dhanë. Ne shkuam edhe te avokati i popullit Sami Kurteshi, të cilin e pyetëm se a guxon një bank me qit prej pune njerëz në bazë të pamjes. Kemi elemente diskriminimit kur thotë se duhet diskualifikohen punëtorët ose të jepen kualifikime negative sepse nuk qenë ka dikush, qoftë femër apo mashkull, i bukur. Ajo është bazë diskriminuese, do thotë, për personat. Korporata ka shikuar në mënyrë të kundërligjshme të arrijë qëllimin e vet, përjashtimin e një numri të caktuar të njerëzve përmes zotit Lipa. Edhe kjo është ajo që duhet të admirohet te njerëz, do thotë. Kur ajo që e kanë, do thotë që din njëherë në një moment të caktuar të thonë jo, këtë nuk e bëj, jo për shkak të frikës nga ligji, sepse nuk është kërkesë morale. Prokuria do të hulumtojnë këtë rast veprën penale, keqpërdrimi pozitës zyrtore ose cënimi drejta marrëdhënies. Dhe çka ndodh me Blerim Lipën pasi s'pranon me qit punëtor prej pune për shkak të pamjes. Dhe mos harroni, kjo ndodh në prag të natës së vitit të ri. Me 31/12 në ora 11:30 kthehem për drekës, e shoh emailin për burimin njerëzore, Vjosa Gjakova. Blerim i ftuar në Prishtinë në ora 2 në takim dhe në atachmentin në dokumentin e bashkangjitur është vendimi që është marrë për ty. Natën e vitit të ri. Po, shkëputje e kontratës, marr veturën, shkojmë në Prishtinë. Fillimisht e marr Afërditën në telefon, Afërdit, po vim në Prishtinë, thotë so problem, hajde Blerim në Prishtinë, diskutojmë, të shohim çfarë më bë. Shkoj atje, se takoj, thash, më interesoi ke kon me taku, ish Eriola Biboli, Ilira Liu, drejtor general, të dy të kishin ikë, sepse ishte nota vitit të ri, edhe të dy të kishin ikë, njëri për shef, njëri çashtu të paktën kuptova, njëri për Shqipëri. Afërdita ishte në zyrën e saj, e morën telefon Afërdita, tashun jam në burimin njerëzore, po takona me Vjosën, kisha dashur me të pa. Tha për pak kohë tha vi aty. E prita pak minuta, filloi ajo procedura e burimit njerëzore, mi prunon 2 letra me 2 dokumente me nënshkru, që ishin dorëzimi gjanave që unë kisha telefonin edhe një ID card. Edhe reagimi im ishte jo. Unë kam një marrëveshje, kam një muhabet me Afërditën, me Eriolën ose Ilirin, dikon prej menaxhmentit në alt, për ndryshe tash nuk i nënshkruaj të dokumenta. Thash se kemi një muhabet pa kryer. Edhe, okay, me insistimin tim edhe Vjosa u pajtu tha po, Blerim, po ndëgjoj, fol. Rrefeu tha krejt çka kimë thon. Tha unë thjesht atë unë tha veç ke mundësi mu me fol sa për sy e faqe, për ndryshe s'jam ajo tha që më ndiku shumë. Tha edhe në fund kisha luta me bo prej emailës ju zyrtare një kërkesë te menaxhmenti i lart me boni takim. Emaila këto që unë i kam shkruar një 4, 5, 6 mas vitit të ri, s'jam dalë më në punë për shkak se çaj dokument që ai shkrim më ndaloj ke mu me çasjen e objekteve të bankës. E marr Afërditën në telefon tu dal me 31/12 tu shkon shpejt tash Afërdit. Falem thash po të pengoj, është nota vitit të ri, ke familje, po unë kam familje. Thash kisha dashur me taku 5 minuta.
tha jo, blerim s'moj jam e nëzane, ka marrë veturën, jam këthy për pej, edhe në qoftë se vërtet në natën kur pritet festim, edhe t'ja jep lajmin një personi që je i përjashtuar nga puna, ose ku diun të nënshkruan dokumentin, kjo është papërgjegjësi shumë e madhe, të thotë njerëzore. Nuk ka asnjë empati për njerin me cilën e ke fitu bukën e gojës deri në atë moment. Sepse edhe e prort më të lartë për kreditit kësaj kompanie në Kosovë, megjithatë e fitojnë bukën përmes bashkëpunëtorëve të vet. Ato kanë për obligim, në fundit kanë për obligim do të thotë respektin, edhe ndaj bashkëpunëtorëve, edhe ndaj ambientit, edhe ambienti quaj shoqërinë, kanë obligim mbrojtjen, edhe kanë obligim ligjor kompenzimin në rast të shkeljeve ligjore. Kanë lyp prej meje, domethënë, për X persona që me thonë që ky person nuk është punëtor, ky person ka gabime, ky person s'është i pashëm, ky person si kryen detyrat është i papërgjegjshëm. Edhe duhet. Këto janë gjëra që se ideja që më zgjidh kësaj ka qenë që bën një vlerësim negativ dhe duhet me largu. Duhet me gjetë një mundësi që na këta me largu prej punës. Me rastin e inspektorit punë kam kontaktuar një avokat, kam biseduar me inspektorin e punës, kam bërë edhe një padi në gjykatën në Prishtinë, kështu që tash gjithë këto gjëra janë në proces, do të presim. Pretendimet e blerimit lidhur me atë se a shkelur ligji i punës i ka vërtetuar edhe Inspektorati i Punës me një vendim që e ka marrë më 29 prill 2014. Kontrata e punës mund të ndërprehet vetëm me vendim ku duhet të përfshihet arsyetimi mbi ndërprerje. E çka na tha kryeinspektori i punës Basri Ibrahimi lidhur me rastin e blerimit? Inspektorët kanë konstatuar që Progrediti ka përdorur një presion për me bë vlerësimin negativ të disa punëtorëve më të vjetër, dhe ai nuk ka pranuar që ta bëjnë një vlerësim të tillë negativ për kolegët e vet, sepse ka konsideruar që ata kanë kryer punën e vet, dhe si pasojë e kësaj, atë është larguar nga vendi i punës. Por këtu ekziston tash edhe një problem tjetër, sepse blerimi ka qenë punëtor vendimin e ka për një punë tjetër të caktuar, ndërsa është bartë ka kryer detyra punës tjetër dhe pa një vendim të shkruar, sepse çdo ndryshim i vendit punës që të bëhet, punëdhënësi duhet të jap vendim me shkrim për punën që do ta kryej. Dhe tash momentin kur ai nuk ka pranuar një presion të tillë, ka dhënë dorëheqje nga i vendi punës dhe Progrediti ka pranuar dorëheqjen. Por çështja është që ai ka dhënë dorëheqje nga i vendi punës të cilin nuk ka pas vendim, ndërsa ka me valet vendimet të cilin e ka pas vendin e punës. Dhe faktikisht ata kanë shkput marrëdhënie punës për një vend faktikisht i bjen fiktiv, ndërsa ka me vendit. Kështu që këto inspektorët kanë konstatuar që Progrediti ka bërë shkelje ligjore. Ne e kërkuam nga Progrediti përgjigjen lidhur me atë se a është kërkesa për me qenë i bukur politike bankës, apo është kërkesë personale e Afërdita Hoxhës, menaxheres që e ka kërkuar këtë nga Blerim Lipa. Albena Çarkagjiu, përgjegjëse për relacione me media në Progredit, na tha. Duke u nisur nga fakti që ne jemi pjesë e industrisë së shërbimeve financiare, ne synojmë të sigurohemi që personeli dhe menaxhmenti ynë zbaton standarde më të larta etike dhe profesionale gjatë ndërveprimit me klientët tanë, institucionet publike dhe palët e treta, si në përmbajtje ashtu edhe në formë. Lidhur me këtë, banka jonë ka ndër të tjerash edhe rregullat për kodin e veshjes dhe uniformën zyrtare të personelit dhe menaxhmentit, të cilat përcaktohen në bazë të pozitës dhe kategorisë së punëtorëve dhe menaxhmentit. Duke marrë këtë parasysh, në rast të vlerësimit të performancës së punëtorëve dhe menaxhmentit tonë, njëri nga elementet që ne marrim në konsiderat është nëse punëtorët dhe menaxhmenti kanë respektuar rregullat dhe politikat e brendshme të bankës, përfshirë ndër të tjerash edhe rregullat për kodin e veshjes. Kjo ishte çka ka me thonë Progrediti, por Inspektorati i Punës në të njëjtin vendim për Blerim Lipën kishte hasur në shkelje edhe te 2 punëtorë tjerë të përjashtuar nga Progredit Banka. Për Jehona Shalën, ish këshilltare për klient, Inspektorati i Punës konstaton që ajo ka pasur detyrim. Për Driton Pajazitin, ish zyrtari i shërbimeve bankare, Inspektorati i Punës kërkon nga Progrediti dëshmi për performancë të dobët. Këtë dëshmi, Progredit Banka nuk e ka siguruar kur. Pra në të 3 këto raste, Inspektorati i Punës ka konstatuar shkelje të ligjit të punës nga ana e bankës Progredit.
Unë e falenderoj Progreditin për gjithë ato kohë të mirë që na kanë dhënë, për gjithë ato mundësi, ato të paga se kemi marrë familjen me to. Mirë po, me thonë shqip tamam, si bojmë halal për maltretimet që janë bë. Sepse edhe nëse dikon don me debu, me largu, e ulesh e bisedon me to dhe jep një mundësi, e kemi këtë mundësi ose këtë, po jo në atë mënyrë, jo me degradime, jo me shkelje. Është plotësisht legjitime për një kompani me ardhë në përfundim pasi ti analizoj prioritetet e veta se duhet këta punëtor me i qitë prej pune. Njëra mënyrë për me rritë profitin është edhe me zvoglu numrin e punëtorve. Por, shtrohet pyetja, pse disa punëtor po përjashtohen, kur disa të tjerë po punësohen? Por si është paketu ky projekt, ky program? Programi është janë bankierët e rinë, ata bankierët e rinë të programit, domethënë që kjo është projekti, e kanë projekt, unë e kam ditë si projekt që ka qenë, po nuk ma ka marrë meja që ka me konë që ashtë që me thonë. Për me pase, a ka qenë kështu, ne gjetëm udhëheqësin e Departamentit të trajnimeve në Prokredit, Diturie Hoxhën. Obligimi i saj kishte qenë mes tjerash me udhëheq programin për avansimin e stafit, pjesët cilit ka qenë edhe projekti bankierët e rinë. Por, për çudi edhe vetë Diturie Hoxha sot është e përjashtuar nga puna. Ajo pretendon se projekti bankierët e rinë është veç kamuflim i Prokreditit për me qitë profesionist prej pune për me mujt me marë fuqimat lirë punëtore. Përveç qëllimit që është shumë i mirë për rekrutim të stafit taft, e ka pas edhe anën tjetër, kisha thonë, të kamuflimit të këtij largimit punëtorëve. Ndërkohë që po ndodh ulje e numrit punëtorëve, ne i po marrëm punëtor 3. Në rast se kemi nevojë për me zbrit numrin e punëtorëve, në rast se po ekzistoj kanë arsyet, atëherë pse rekrutojmë bankier 3? Është një farë lloj ta quajmë neglizhencë, ofendimi ta quajmë ndaj njerëzve, që kanë punu 7-8 vjet, 12 vjet për çat institucion, edhe sot ty thjesht s'po i pëlqen mua. Edhe diqysh. Thjesht s'po i pëlqen mua. Nuk e di. Përveç në modelizëm që vynë me konë e re, unë s'di që konë ai profesion tjetër që ti dush me konë ta qymë ashtu kukull për me kry qatë profesion. E jo sidomos financa, ose në banka, ose këto tjera gjanash. Kjo përvoja jam, nuk e di, s'kum ni. Edhe Vlora Ademi, si shumë ish punëtor të Prokreditit, kanë nënshkru dorëheqje për me i marrë 3 rroga. Në atë marrëveshje thuhet se nëse ish punëtori që ka dhënë dorëheqje, flet publikisht për këtë punë, Prokrediti do ta padis. Vlora është e vetmja prej shumicës së punëtorëve që edhe ka nënshkru marrëveshje për dorëheqje, por prap ka vendos me fol haptas për padrejtësitë që mendon që ja ka shkaktu Prokrediti. Këtë vendim, Vlora e merr kur i sheh këto reklamat e fushatës Banka ime, rrëfimi im, që e ka nisë Prokrediti ku mes tjerash i reklamon punëtorët e ri të sapo pranuar përmes programit Bankierët e Rinj. Fjala është për këto video. Programi për bankierë të rinj, fillimi i zhvillimit tuaj profesional në bankën më të madhe dhe më të suksesshme në Kosovë. Aplikova në Prokredit Bank nëpërmjet programit për bankierë të rinj, si gjetën time të parë dhe kryesore. Jam Kaltina Asmakulli dhe kam diplomuar në programin për bankierë të rinj në vitin 2012. U japin mundësi pjesëmarrësve për të shprehur mendimet e tyre dhe për të demonstruar aftësitë e tyre të menduarit kritik. Përshëndetje, quhem Rona Rushiti. Përvoja ime në programin për bankierë të rinj është unike. Kultura e debateve e cila zhvillohet përgjatë programit më ka ndihmuar në avancimin tim profesional dhe personal, në mënyrën të kuptuarit të shumë çështjeve dhe problemeve të ndryshme, duke i vështruar ato nga pikpamje të ndryshme. Unë quhem Marianit Sokoli. Gjatë punës praktike, kam pasur mundësinë të vizitoj klientë të sektorëve të ndryshëm në vendet e tyre të punës, shoqëruar nga këshilltarët për klientë afaristë. Pjesëmarrësit të cilët përfundojnë me sukses programin, jo vetëm që do të fitojnë përvojë të vlefshme në sektorin bankar, por edhe fitojnë të drejtën që të ofrohet kontratë pune në Prokredit Bank. Kjo do të thotë se ata mund të ftohen për të vazhduar tutje zhvillimin si antar i ekipit të Prokredit Bankës. Përgjithë, pjesëmarrësi merr trajnim përkatës në atë fushë. Prokredit Bank më mban me energji aktive, e cila më ndihmon që të përmbush qëllimin tim në fushën time, për të lënë përshtypje, për të bërë përmirësim dhe ndryshim. Tregimi im, banka ime, Prokredit Bank. Po më ofendon ajo reklam, se unë jam kanë pjesë e qasajna, jam kanë qatë nivel, s'kum pas as një vretje, jam kanë shumë në punë s'ka kur shkam thot, se e di sa jam në punë, dhe më thonë,
edhe mu ka shkput kontrata. Tashti, kur po del banka ime, rrefimi jem, aj opinionit po i thot që kjo su kanë qatë nivel, për këta ja kum shkput kontratën. Kjo është ofenduse, nëse dikush se kupton, ajo është diçka tjetër, unë e kumtoj. Momentin kur e kum pa banka ime, rrefimi jem, kumton ka dal, edhe unë e kom një rrefim për të treguar, a? E ja qka është rrëfimi i Nora Racit, menaxhere e lartë lidhur me atë se për çka e kanë menduar projektin Bankierët të Rinë. Programi Bankierët të Rinë bëhet 4 herë në vetë. Pjesëmarrësve ofrohet mundësia për të mësuar bazat e sistemit bankar, si dhe për të zhvilluar aftësitë e të menduarit kritik në temat si përgjegjësia sociale dhe edukimi financiar. Nga kandidatët pritet që të japin kontribut të madh dhe të jenë interaktiv gjatë diskutimit. E kur ne jashtruan pyetjet për kreditit lidhur me Bankierët të Rinë, ata nuk e pranuan interpretimin e disa ish-punëtorëve se menaxherët në pozita të larta largohen për të zëvendësuar me kuadrët të cilat dalin nga programi Bankierët të Rinë e të cilët paguhen më pak. Ja çka i thanë gazetës në prill 2013 lidhur me këtë. Sipas rregullave të saj, pothuajse të gjitha pozitat e reja plotësohen përmes kandidatëve që dalin përmes këtij programi, që funksionon si një trajnim parapërgatitor i financuar nga banka dhe ku përzgjedhen kandidatët më të mirë. Banka vepron kur ka shkelje etike dhe se ka vendosur të blejë disa shërbime operacionale nga kompani tjera, sikurse për pastrim, për çka paguan miliona euro në vit. Unë kam biseduar me 10 palë të cilët në konfidencë më kanë treguar për ato që ata i konsiderojnë padrejtësi në largime nga puna, por nuk e kanë pas guximin e vlorës me fol publikisht sepse janë të friksuar që Prokrediti do t'i padesë. Për të testu sa serioz është ky kërcënim ligjor, ne e pyetëm kënd më mirë se avokatin i cili vetë kishte punuar me Prokreditin të kaluarën, mes tjera është duke i këshilluar për forma ligjore se si t'i qesin punëtor prej punës në mënyrë sa më të sofistikuar. Po s'mundet me ndalë dikush diken, shka i folë tupi kafe, diku në kafeteria, apo në familja, apo me shok. Ballçin publik s'ka mundësi me folë si pa ditët. Po jo, ai mundet nuk ka nevoj me dalë media, po edhe nëse del media me deklaru që unë kam pranu mi marë 3 apo 6 rroga, por e kam ndalume me folë. Mediat i kanë drejten e ligjit për media që me paraqit krejtësisht atë, për shkak se atëre nëse ajo bank apo institucion aja duhet me padit ata, me dëshmu që e ka thyj konfidencialitetin apo fshehtësin e nënshkruar në kontrat, marrëveshjet për largim prej punës, gjë që nuk e bojnë. Pse nuk e bojnë? Pse nuk e bojnë? Pse krijojnë skandal për vetveten. Edhe sigurisht që nëse dikush nënshkruan që ka me qenë konfidenciale mënyra e largimit ti prej punës edhe e bën publike, aja merr vetëm një rrezik financiar që eventualisht ato për cilat ti ka marrë që ti kthej, kur gjë tjetër. Njerëz tutën? Po ata që tutën, në baratore nuk ka ilaç për tutë. Mirë po ata pranojnë mas pari që mu largu në mënyrë tillë edhe është një lloj detyrimi që është mënyrë shumë sofistikuar për ta parandaluar dërgimin e rasteve në gjykatë. Kjo është arsyeja pse unë kam vendosur me dhënë intervistën, domethënë pasi që s'kam kurfar pretendimi financiar as kur gjë ndaj institucionit në fjalë, edhe arsyeja pse kam dashur me dhënë intervistën është për çata njerëz dhe kolegët mi që janë në mrapa, që edhe për Kosovën besa, edhe për krejt njerëzit që mos ndodhin sene tilla veç pse po munën. Unë e di që parja e sill botën se na asnjë budall nuk jena. Po megjithatë ty nuk t'jep të drejtën mu sill jo njerëzisht me kërkane. Kush o sill jo njerëzisht? Mendimi jam krejt, domethënë krejt që kjo puna e testeve që the ti ki dhe banka tjera, performancën e kam perfekt. Ai ka shtit dikush në test? Jo. Unë performancën e ki këpërjet. Ti para se me arë në test, para se me arë 3 vjetet, 4 vjetet e fundit, para se me shti që ata punëtor në test, performancën e ke pas perfekt. Pse i shtinë në test ata punëtor? Domethënë, teste hinë ose shtihen diçka kur nuk është diçka ka shkon në rregull. Ti nëse je lider, domethënë, pse pe bën që ato? Nuk po ka logjik me aso ku je kanë edhe çka ke bë. Tjetër është nëse je ka shkon down, je ka shkon poshtë, domethënë është këtë diçka tjetër ajo, se diçka është ka ndodhur në institucionin tonë. Tani testet ju kanë mix emocione. Pse? Se disa e kanë një veten më të fortë, edhe kanë thënë po, s'është problem, po ju tutni testeve, a kupton? Disa ka një vetën ma dobë, ka thonë jo bre se vala, a dhe koqa ngarkes, se po ki familje, po ki fmi.
Po me gjitha testet i banën, shumica i banën. Ka pas njerë që ju ndalë pej testeve, po unë jam e kënaqshme që s'jun kanë shumë, edhe po del që s'jun kanë nivelin e duhur sa ata kanë mendu që kanë me qitë prej testeve. Çdo punëdhënës çon trajnim për me ta dhënë një certifikat. Edhe çdo trajnim deri sot unë nuk e di që penalizon ty me punë. Unë s'kum një, ti nështë ajo, unë nuk e di. Tash në momentin që ti ki me bërë diçka e cila ka me të penalizu ty me një punë, në qatë moment ajo ta jep një rezultat. Tash nëse ti më thu unë të qojnë trajnim, po nëse në që trajnim ti nuk je i sukseshëm ta ndërprej kontratën qa po i bjen aja. Së s'po di qa po i bjen. Është mirë që ne nuk predikojmë statën. Nuk predikojmë si do të vendoset më në fund, mi po jem të autorizum të zhvillojmë hetimet, edhe unë mendoj nëse ka kësi rastesh, posa qerisht kësaj natyre, edhe të këti institucioni bankar, në lemron të gjithë personat që e mendojnë që janë damtur me rast largimit nga marrëdhënia e punës. Sepse kemi hetue se këtu orbon me një lojë, ndoshta hetimet më vonë do të tregojnë se jenë largu personat me kërkesa që nuk përkasin me lartësinë e shkollimit tyre. Konkretisht, unë e kam dëgju që hynë njerëzit që s'kan absolut lidhje me matematik, i shtynë matematik për me humbë vendin e punës, sepse nuk do të thotë që tani jenë profesionistat matematikës. Aty ka lloj-lloj kualifikimesh personat. E në ndërkohë Prokrediti, sipas Vlorës, edhe sot vazhdon me qit njerëz për pune. Kontratat përshkputen, kontrata i në shkpu dje, heq ma largë, shumë njerëze. Po. Ku pëdin? Unë i kam kolekt, i di, na me ata njerëz jena rrit, jena... Zyrja për informim e Prokreditit në fakt e ka pranuar se numri totali të punësuarve në fund të vitit 2012 ka qenë 1100. E të dhënat e Bankës Qendrore që ne i kemi marrë tregojnë se në fund të 2014-ës Prokrediti i ka raportuar të ketë 701 punëtor. Kjo i bjen që vetëm 2 vjetë më vonë, në 2 vitet e fundit në Prokredit punojnë 399 punëtor më pak. Prokrediti nuk deshi të komentoj këto shifrat vitit 2014, por në vitin 2013 ja çka na tha lidhur me numrat e punëtorëve. Përqindja e lëvizjeve të personelit ka qenë dhe vazhdon të jetë e njëjtë ndër vite, rreth 10%. Në çdo institucion, organizat apo kompani, është praktike shëndosh organizative që të ketë lëvizje të personelit, normalisht duke qenë në përputhshmëri me legjislacionin në fuqi, përfshirë këtu ligjin e punës. E në të njëjtën periudhë kohore dhe 2 punëtorë tjerë folën publikisht për largimet nga puna. Ata janë Labinot Tuzi dhe Gjon Kabashi. Labinot Tuzi punonte si administrator në Gjakov deri me 26 dhjetor 2012. Më është kërku ndërheqja, nuk më kishin paralemruar më herët, tha Tuzi për ekipin ton hulumtues në Gjakov. Ndërsa, Gjon Kabashi, i cili kishte punuar rreth 9 vjet në këtë bankë dhe kishte pozitën menaxher i lartë në Prishtinë, na tha se kishte dhënë ndërheqje për shkak se nuk mund të pajtohej me largimet e punëtorëve. Këtë ata e thanë për gazetën Jeta në Kosovë në vitin 2013. E për t'i adresuar gjithë këto kritika të ish-punëtorëve, unë kam kontaktuar bordin e drejtorëve të Prokreditit dhe Bankën Qendrore të Kosovës, institucione këto të cilat ishin dashur me u siguru që në këtë bankë ka menaxhim të shëndosh dhe të përgjegjshëm. Personi të cilin e kontaktuam nga bordi drejtorëve të Prokreditit është edhe Qëndrim Gashi, ish këshilltar në zyrën e presidentës dhe tash profesor me nami matematikës në Universitetin e Prishtinës. Kur e informuam Qëndrim Gashin për përgjigjet tona, ai tha se nuk komenton emrin e bankës, edhe pse është antar i bordit të drejtorëve dhe për angazhimin e tij në këtë pozitë paguhet me pare. Në anën tjetër, e kemi kontaktuar edhe Bankën Qendrore e cila na dha këtë deklaratë. Nëse largimi i stafit ndikon që banka të mos jetë në përputhje me kornizën ligjore që i kemi na, sipas që sigurisht e marrim masa konform kompetencave që i kemi. E është menaxhimi shëndosh nëse një menaxher i thot 90 punëtorëve siç ka konkluduar Inspektorati i Punës, nënshkruani dorëheqjen dhe merrni 3 rroga ose ju qesin prej pune. Çka na tha Banka Qendrore kur ja shtruam këtë pyetje? Nuk është menaxhimi shëndosh. Ajo është këtë çështje edhe adreson edhe ligji i punës, ku një prej parimeve kryesore ka mos diskriminimin. Pra mos diskriminimi është parim bazë në çdo marrëdhënie punëdhënës punëmarrës. Nëse ka raste të tilla, atëherë
Atër sigurisht se kjo është çështje që duhet adresohet përmes ligjit punës. Nuk ka drejt asnjë punëdhënës ta trajtoj punëmarrësin që nënshkruane ose do të kryet ky proces. Pra ajo në mënyrë është diskriminim ndaj stafit caktuar. Nuk po domun në raste konkrete, por si parim po flas se ajo nuk është e aplikueshme, ose nuk është menaxhim i mirë, nëse më referu pyetjes. Për shkak se nuk është menaxhim ose nuk është menaxhim fare në fakt, nëse i bën presion i stafit, ose ka diskriminim, ose ka dhunë. Ato të gjitha adresohen shumë saktë te ligji i punës. Në fakt, jo vetëm që adresohen te ligji i punës. Gjatë hulumtimit tonë kemi has në një dokument konfidencial në të cilin shihet se BÇK-ja e ka identifiku fort mirë çka po bën Prokrediti. Nën titullin Performanca e bordi drejtues dhe menaxhmentit është më pak se e kënaqshme, thuhet. Banka gjatë vitit 2010 ka aplikuar trajnime të detyrueshme për të gjitha nivelet e stafit në fushën e matematikës. Trajnimet e detyrueshme nuk janë diskutuar dhe aprovuar nga bordi menaxhues dhe bordi drejtues i bankës. Bordi drejtues me datën 21 mars 2011, shumë kohë pas aplikimit të trajnimeve detyruese, ka aprovuar këto trajnime. Këto dokumente pra dëshmojnë se BÇK-ja ja ka tërheq vërejtjen Prokreditit që para se me hinë në këso lloj testesh dhe përjashtimesh prej punës duhet më së pari me u bo vlerësimi adekuat dhe me u marrë vendimi i duhur në bord të drejtorëve. BÇK-ja ka ardhur deri te ky përfundim, por përveç vërejtjes, asnjë hap tjetër nuk e ka ndërmarrë në këtë drejtim. Nuk vërejta se ka pas ndonjë reagim shumë karakteristik të bankës qendrore, edhe pse banka qendrore në të vërtet është baza mbi të cilën veprojnë këto bankat komerciale në Kosovë. Ato rregullojnë në vërtet mënyrën e veprimtarisë së bankave komerciale. Edhe mendoj se banka qendrore është ajo që kontrollon. Kjo është mungesë e kulturës institucionale të veprimit. Bankat vinë ose shkojnë punojnë vetëm në ambiente ku ka ligj, sepse dhe kapitali tyre dhe puna tyre duhet mbrojt nga ligj. Qofse ata kërkojnë mbrojtjen e kapitalit tyre, mbrojtjen e punës tyre nga ai ligj, ata duhet mandej të respektojnë edhe anën tjetër, do të thotë, se dhe ata që punojnë edhe atyre që u kryjnë shërbime, duhet gjitha këto të jenë të bazuara në ligj. Nuk duhet kërkojnë mbrojtje nga ligji vetëm për synimin e vet, po edhe për drejtat e tjerëve. Edhe këto janë ato parimet, udhëheqëse që duhet t'i kenë korporatat në çdo vend. Ai që ka binë Prokredit Bankën me respektu ligjin në rastin e tij është Ekrem Jakupi, një ish punëtor i bankës që ka punuar fillimisht si shofer e pastaj administrator dhe teknik i bankomatëve. Kët ai ka bërë jo duke u mbështet as në përkrojën e inspektoratit e as të bankës qendrore, por duke luftu me thonjë që 9 vjet në përgjykata kundër Prokreditit. Rasti e Ekremit është mjaft unik, sepse tregon për një njeri që 9 vjet me radhë nuk është dorëzu dhe s'ju ka ndarë gjykatave duke shfrytzu krejt rrugët e mundshme ligjore. Por mu pse ai ka pas kaq shumë përvojë me gjykata, dëshmia e tij se si veprojnë avokatët gjykatësit kur është në pyetje një banke madhe, është rrëfim kafkian. Jam Ekrem Jakupi, nga Prishtina, kam fillu punën Prokredit Bank në 2005 shtator në 2000, kam punu deri 2004. 2004 më kanë qitë për pune, ma ka njëf një letër që e pranon me dalë për punë. Në shkruja, në atë moment nuk e kum di që është. Ekremi kërkonte nga gjykata që ta anulloj vendimin për njoftim për largim nga puna, nga se, sipas tij, s'kishte ditë që dokumenti në gjuhën angleze që e kishte nënshkruar ishte një formë dorëheqjes. Përvoja e tij në seancë është si vjen. Gjyqtari Ragip Zeneli në seancë më thot, e din ti djali mirë që je rrok me të fortit. Thonë, zotni gjyqtar, unë jam një pesh shumë më i vogël se sa që mendoni jo. Kështu decidivisht ta them. E dini që këta thot jam bank. Thot ki me pagu thot qindra mija euro. Edhe ka qenë pozit për ballë meje, avokati ato dhe qysh tu kesh. Gjyqtari thot tërheqje pa din se s'ki kur gjë për kësoj pune. Në seancë. Edhe unë menoj që është të baj gare, gjyqtari Ragip Zeneli, thonë drejtën unë menoj që mos më të bo pak nështë si hajgare, ose diqysh, se hera e parë ku mu një teme ka qenë prezenca në gjykat, as me najdenim, edhe më koni atum. Avokati më thotë, pse po do me bo shpenzime të reqo.
Edhe avokati unë isha ullën të në qësh, murë është zyra numër 39 katin e 3 në gjykat, avokati të thotë të reqit të thonë e kom shok gjykati, nuk o kur gjop i kësoj pune. Thëmë qysh? Jo, bërë, thëmë, s'kom qamu të rejek, unë të lutë në tharësot një gjyqtar. Unë e kum pru rastin në gjykat, unë e kum po punën tem, ju lutëm ju krynë e punën ju, unë ju kum drejtu, thash kësoj shpis, bili kum thonë shpis zotit drejtsis. Edhe instinktivisht nuk e disi, më dole ashtet zyra, pederës, këtu ka qenë dera me njerë, pse po do thot me bërë thot shpenzime. Për mi thot 1.000 euro të kushton thot padia, 10.000 euro kemi ja pagu. Edhe në atë moment më ka arë fjallja, jo 10.000, po edhe 100.000, nuk du mu të rjek, let del drejtësia në shesh nëse ka. Qysh dush, thash, qysh dush? Thash, për çka të ku marrë, thash ty? Jo, e krem, po ti di që rasti është jëmë. Qysh më rjom? Unë nuk e di, unë e kom shok gjykatsin. Edhe kjo ka qenë bezet e shkurtimi, ju mull. Edhe gjykatsi ka qenë pak si disponim, tha nuk dënë mu të rjek, nuk dënë, okej, tha tash i kalzojnë e tina edhe ka qenë London. Kam fillu pak si të qish me avokatin e bankës. Edhe po këshyru në ashtu bo, në i loj edhe mo nuk di, në të kuptimin në salë, ka qenë referentja të shkru, edhe njëni përat asi i thujmë do këtë përat të shkujkem proces verbali kër i ku marë masanej, u mojtë seanca, avokati bankës ka fillu me full, kjo është punëtor shumë i keq, është i papërshtatshëm në ato anketon, cilat instinktivisht një sen që është përsham nëse i thuti kësaj dzes ki me reagu. Ku në momentin ku më doshë, shuj, shilegoj më stani zoni, shuj, se të qes jashtë, gjykatësi me një tënë, i jashtë zakonisht, unë ju kam shumë i shqetësum. Nuk ku mujtë me besu. Kujt i ka thonë shuj? Mu. Shuj, se të qes jashtë, shilegoj, e ki avokatin. Edhe ku më prek avokatin, a më kiti mu më stanin, edhe ka fillu si të qesh, me më përqesh ose me më nënqmu. Edhe çdo sen ku më reagu nështë, nuk ku më ditë përvojën në gjykat. E kremi ishte ankuar dhe lënda ishte kthyer prapë në rigjykim të i njëjti gjykatës i cili në shkollën e parë nuk i kishte dhënë të drejtë e kremit. Edhe kësaj here, me aktgjykim të datës 5 shkurt 2007, gjykatësi kishte refuzuar padinë e kremit duke mos dhënë arsyetim për çështjen e gjuhës angleze. Sidoqoftë, gjyqtari Ragim Zeneli, i cili sipas dëshmisë e Ekrem Jakupit e ka intimiduar sepse është kap me të mëdhejt, sot nuk është më gjyqtar. Por, Ekrem Jakupi ankohet edhe në sjelljen e avokatëve tjerë. Nuk jam shku të Naimi, jam shku të avokatat për rreth gjykatës Qarkut, ku kum po avokat, për me marë me bo një ankesë. Besoni që asnjë për avokatëve shumicën nuk kanë marë. Nëse ka interes avokati, e merë dhe përfaqëson një klient nëse ai ka mundësi të pagesës. Unë nuk kam drejt me fol në emër të 700 avokatëve në Kosovë, po muj me fol në emër tem. Unë sigurisht që kam drejt se cilën palë me refuzu, nëse ajo palë nuk është e gatshme mi pranu kushtet e pagesës, cilat i parashohmi, do të cilat unë i ofroj si marrëveshje. Ku më shku të qërimi, momentin që e kam po, banka të ngashi, ku ka përzi, së është për neve, Naimi është shumë i fortë për lanë dhe kontestet punës, nuk mujna mu përzi në ato. Tash me njësë e dim, ka qenë më do këtë qërimi për bolë gjykatës, ato rëndë, jo mi 2-3 zyre, ata ja, fajle është kontest punë, këto jenë pak problem. Pasi që endin nalt poshtë, Ekremi e gjenë mënyrën edhe emrin afatin për me realizu ankesën në këtë vendim. Edhe ju më shku e ku marë, e ku më dërzu ankesën në gjykatë. Ku më zonë afatin, mas ne ku menu që i landa kryer shumë shpejt në gjykatë, cilin Ragim Zeneli gjyqtari i Londën nuk e ka lanë me shku në gjykatë Qarkut. Se për mes ankesa gjykatës komunale, Ragim Zeneli e ka stopu Londën. Ku më provu disa herë, deri sa në gjykatë, ku më shku gjdo të hane, gjdo dit që i ka pranu palë. Edhe për një moment një punëtore thotë gjyqtari nuk për nënshrunë. Nësë ku mujtë me kuptu pëse gjyqtari nuk nënshrunë ose qka është. Thotë për nënshruaj, Landa nuk vjen në arhiv, për mu që unë gjykatë Qarkut. Ku më fillu mu interesua dhe ma shumë. Po ka qenë një kohë shumë e gjatë, që s'ku mujtë me kuptu një nënshkrim nuk për mujtë ka një gjyqtar me qitë Landa mu dërgu. Fund gjykimit e refuzon gjykata edhe tam gashim thotë ti menon me kanë cari qeverisë? Thonë po. Thotë e din kush qëndron thotë gjykatës prapa Prokredit Bankës, në rast se Ekremi e fiton rastin, Kosova do i hub 1 miliard e 200 milion premtimet që ja kanë dhënë, premtu për pavarësinë e Kosovës. Thotë edhe thamë edhe çka lidhje. Thotë e din ti kush qëndron prapa Prokredit? Thëmë po. Atëherë a jeti normal? Thëmë po. A menon thënë që kime fitu? Thash po. Nëse ka drejtësi, thash po.
Edhe Toma e bën këtë shejen krishterë, thot, ti më me konë cari i qeverisë, ka qenë këshilltari i kryeministrit në atë kohë. Okej, mas pari cari është term sërb. Edhe koha e carave ka kalu, edhe sigurisht që qeveria nuk formon banka, kështu që s'kem kur farë komendi tjetër me dhonë. Më në është palidhje kjo. 2 muaj më pas, Ekremi prap ishte ankuar në gjykatën e Qarkut, e cila gjykat me 18 qershor 2007 e urdhëron Prokredit Bankën që ta kthejë në punë Ekremin duke u bazuar në këtë shkelje. Shkelja e Prokreditit qëndron në faktin se banka është dashur që marrëveshjen për shkëputjen e kontratës është dashur ta bëjë në gjuhën shqipe, pasi që e drejta gjuhës samtare është e garantuar me ligjet të zbatueshme në Kosovë. Pas 9 vjet betejash ligjore, gjykata kishte vendosur që Ekrem Jakupi të kompenzohet për të gjitha pagat e humbura plus shpenzimet që bojnë total mbi 50.000 euro. Por, Ekrem Jakupi edhe sot e kësaj dite vazhdon të kërkojë të drejtën për kompenzimin e dëmit shpirtëror, që thot se ja ka shkaktu Prokrediti sepse prej atëherë s'ka punu askund tjetër. Prap kim bo ankesë, edhe gjykata e Qarkut e miraton kërkesën tonë. Vendimi për kompenzim është marrë mëzjum këthy në punë, ku më fillu më punë me punu në maj 2011, 2012 mos gabofsha, banka nuk mi ka qitë mjetët, edhe pse ka qenë e obligume, prap kem shku me padi, kur ka qenë vendimi plot fushqeshëm e ekzekutushëm për ekzekutim mrena 2 vite kem propozu për mi ekzekutu edhe pagat, landi kam pezullu me revizion. Kam fillu presionet, shantazhet, diskriminimet, qysh ti po menon edhe me punu, edhe me marë pagat. Thonë, nëse më takon na me ligj, le të zbatohet ligjet e drejtësia, thash është një sen që më takon, menoj që më takon, për kërkoj. Kjo nuk bëhet ti ma mira me lën punës, nëse na kena me qitë, nuk kemi marrë as paret, as kemi punu. Kjo është ajo që kërkohet, dhe thot, prej një qytetari që beson në drejtësinë edhe në shtetin. Gjykatësi, në vërtet, ka harru kush është dhe kë përfaqëson. Një gjykatës në një vend nuk guxon, nuk mundet me pyet palën a e di me kë je kap. Ai nuk është aty për të pyetur palën, po me kë është kap, po është për të ndarë drejtësi. Edhe ai është përfaqësues i shtetit dhe shteti është institucioni më i fortë brenda një territori. Edhe nuk kjo pyetje do të thotë është shumë e rrezikshme edhe shumë e dëmshme. Pse po mendoni që gjykata është e anshme so sill mirë kur në fakt në fund ja ka kompenzu 50.000 euro? Kjo është e mira në këtë storje. Po nëse e shohim nëse nuk kam harru do të thotë Odisejadën e luftës, kjo flet mjaft. Do të thotë vendimi i shkallës parë, shkalla e dytë, kthimi në shkallën e parë, përsëri shkalla e dytë, përsëri kthimi në shkallën e parë. Kjo i bën qytetarët domethënë që dyshojnë në sistemin e drejtësisë. Tash në këtë rast kemi do të thotë megjatë vënien e drejtësisë në vend pas 8 vitesh apo 9 vitesh apo 7 vitesh, nuk ka më rëndësi. Edhe kjo zvarritje ju kushton njerëzve, sepse në këtë ndërkohë duhet me jetu njerëz. Edhe nuk e humbin vetëm kurajën pse nuk kanë guxim, po e humbin kurajën edhe pse nuk kanë me çka jetojnë, me çka e vazhdojnë luftën, sepse premisa kryesore është që të kesh mundësi të jetosh. Ekremi është një rast i jashtëzakonshëm, nga se ka pas durimin, nervat edhe këmbgulsinë me u marrë 9 vjet me gjykatat Kosovës dhe në fund i ka fitu 50.000 euro. Albana Morina, një ish punëtore tjetër e Prokreditit, nuk ka marrë kurfar kompenzimi, por rasti i saj është tepër me rëndësi sepse Inspektorati i Punës në rastin e Albanës dhe 2 kolegeve tjera të saj ka konstatuar që janë pjesë e largimit kolektiv nga puna nga banka Prokredit. Largime kolektive nga puna në Kosovë nuk ka pas shumë moti. Në të vërtet, problemet e Albanës kanë filluar që nga momenti i parë kur ajo ka aplikuar për punë për kredit. Ta ndjekim dëshminë e saj. Fund të vitit 2009, kom apliku në bankën Prokredit për pozitën menaxhere për marrëdhënie me klienta. Në së rastëm kam ftu në testin, i cili ka pas 3 pjesë. Njëna prej tyre ka qenë edhe pjesa e matematikës.
për shkak se kom udhëtu jashtë vendit, nuk kom marrë ndonjë konfirmim nëse jam e ftuar për intervistën e tjetër, intervistën e radhës, edhe i kom kontaktu në vetë bankën nëse kom te i kalu testin apo jo. Përgjigja cilën e kom marrë prej Prokreditit ka qenë që kom pas shumë pak pikë në testin e matematikës, edhe për atë arsye jam diskvalifiku prej konkursit. Duke marrë parasysh që e di paka shumë vetën çka kom punu edhe aftësitë e mia në matematikë, kom kërku me pa testin në mënyrë që me pa ku është gabimi, mirë po përgjigja prej bankës ka qenë që testin nuk mundë me pa unë, për shkak se testi i takon i departamentit caktuar dhe burimet njerëzore nuk mundën me ofru testin. Minutin kur unë ju kom thonë që testin gjithsesi duna me pa, ekzistojnë 3 mundësi qysh mundë me i pa. Mundësia e parë është që sa ata ma tregojnë, mundësia e dytë është në qofse e shoh përmes mediave, ose mundësia e tretë është që se e shoh përmes gjykatës. Atëherë më kanë kërku që mas gjysore më lajmërojnë, edhe më pas kur më kanë lajmëruar më kanë tregu që kom kalu testin e matematikës me rezultat maksimal edhe që jam e ftuar për me vazhdu matutjen intervista. Çka ka ndodhur mandej? Mandej kom qenë e ftuar edhe në 2 intervista të radhës, edhe mbas asaj jom ftu, domethënë kom fitu pozitën për menaxhere për marrëdhënie me klienta. Ditën e parë të punës kur kom shku në bankë, më kanë lajmëruar që 4 muajt e parë janë trajnim, e gjithashtu mas atyne 4 muajve unë nuk mundë me ushtru pozitën e menaxherës për marrëdhënie me klienta, mirë po duna fillimisht me ushtru pozitën e client advisor, një pozitë më e ulët, për shkak që me unë njoftu fillimisht me klientat e mandej me kalu në pozitën cilën e kom pas. Masi që e kom përfundu fazën e trajnimit edhe kom fillu faktikisht punën si client advisor përmes një udhëhecës, një departamente, jo në mënyrë zyrtare, komplet në mënyrë jo zyrtare, më kanë lajmëruar që duna me shku edhe me punu në cash, me një branch komplet tjetër. Edhe unë kom refuzu punën për me shku me punu në cash, për shkak se nuk kom qenë e trajnume për me punu me cash, edhe nuk e konsideroj vetën që jo me aftë me punu me cash, thjesht, edhe kom refuzu punën, mirë po mas ati refuzimi ka pas kërcnime që kanë më qu në komision disciplinor, më kanë ftu me një takim. Gjatë takimit kemi diskutu edhe kam pa që unë nuk kam me u tërhjekë dhe mandej kom vazhdu me punu si client advisor. Faktikisht presioni psiqike prej menaxhmentit ka pas në mënyrë kontinuele, mirë po gjithmonë minutin kur unë kom arrit me zgjedh një mosmarrëveshje e cila ka qenë, unë kom vazhdu matutje dhe nuk jo marrë me në rrafshin personal me dikon. Dhe më thonë, është zgjedh problemi dhe kom vazhdu matutje. Deri kohën kur 3 muaj para se me u largu prej bankës, kur faktikisht ka fillu një fushat, cila ka qenë një ofertë e famshme prej Prokreditit. Fushata ka qenë 3 rroga edhe e nënshkruan dorëheqjen, ose nëse nuk e nënshkruan dorëheqjen, atëherë ata të largojnë prej punës për shkak të ristrukturimit edhe ta damtojnë karrierën. Domethënë kjo ka qenë ajo për perspektivën tam është shantazh edhe kërcënim, mirë po për perspektivën e Prokreditit ajo ka qenë një ofertë gjeneroze për anës tëne. Me 26 dhjetor të vitit 2012 më ka ardhur një email për një takim me 2 menaxherë të lartë të Prokreditit, i cili takim është dashur me mbajt mbas gjysore. Faktikisht kjo ka qenë unë prej kolegëve të mëhershëm të cilëve ju kish bo oferta, e disha cila ka me qenë oferta në altë edhe çka po mpret një farë mënyre, dhe takimi ka qenë me Nora Rocin, e cila ka qenë menaxhere e lartë për burimet njerëzore, edhe Rezak Fetoj, i cili ka qenë menaxher i lartë për departamentin cilin kom punuar. Oferta ka ardhur prej Norës, ajo më ka thonë që faktikisht për shkak të ristrukturimit të bankës, banka ka vendosur me ndërprej marrëdhënien e punës me mua. Për shkak që kom punu mirë për bankën për 3 vjet, ata kanë vendosur me qenë gjeneroz në raport me mua, edhe me jap 3 rroga në këmbim me dorëheqjen tame. Pyetja jam ka qenë që çka nëse unë nuk jap dorëheqje, çka ndodh mandej? Përgjigjja e Norës ka qenë
Me një buzëqeshje ironike, me thonë me plot gojë, ka qenë që nëse unë nuk japi dorëheqje, atëherë me shumë keqardhje, mirë po ata do të më largojnë pi punës, gjithsesi edhe se pas dorëheqjes ka me pas dëmtim të reputacionit. Unë i kam thonë nëse ajo është kërcënim, Nora e ka quajtur si ofertë. Pasi që është ofertë, atëherë i kam kërkuar që oferta me qenë me shkrim, për shkak se unë nuk është që kom edhe shumë dijeni sa i përket anës legjislacionit edhe të drejtave të mia fillimisht, edhe që për mua ka qenë ka si një ofertë cilën unë nuk e kam prit që kam e marrë, edhe kam nevojë për me mendu pak a shumë matutje, edhe nëse kishin mujt ata me ma përgatit ofertën me shkrim. Nora fillimisht më ka thonë që po, nuk është problem, oferta përgatitet me shkrim. Mbas një jave kom shku edhe vetën menaxhment edhe kom kërku ofertën, masi ata nuk ma kanë sjell, mirë po përgjigjja aty ne ka qenë që nuk mundën me mjap ofertë me shkrim. Prokrediti ka bo shkelje ligjore, sepse do thot përkundër asaj që i ka respektuar të gjitha masat, të gjitha rregullat ligjore për largim, për shkputje të kontratës punës, por me qenë se ka punësu punëtor prap, atëherë këtu konstatohet shkelja nga ana e prokreditit, edhe pse prokrediti i referohet asaj do që nuk është largim kolektiv, sepse interpretimi i prokreditit është që duhet kalohen 10% që prafërsisht i ka mbi 1000 punëtor dhe nuk janë largu 10% 1000 është 100 punëtor, por ajo është largim individual për shkak të ristrukturimit që ata kanë nxjerrë një vendim, bordi i drejtorëve të prokreditit kanë nxjerrë një vendim për ristrukturim që kanë shu një departament, një divizion të caktuar, ku edhe zonja ka qenë pjesë atij divizionit. Ndërsa inspektorët kanë konstatuar që është bërë largim kolektiv dhe për atë është bërë shkelja nga prokrediti. Në fakt nuk ka pas informata për ristrukturim, se bazuar mbi procedurat e Bankës Qendrore të Kosovës, minutin kur ndodh ristrukturimi në bankë, banka është e obligueshme me lajmëru stafin një muaj më herët lidhur me ristrukturimin, me strukturën e ri organizative të bankës, me pozitat cilat kanë me ushu, me pozitat e reja cilat eventualisht të shpallën, kushtet, kushtet cilat janë të nevojshme mi pas stafi kur fillon me një pozitë caktume, edhe cilat janë përgjegjësitë në kuadër të pozitave caktume. Gjitha këto, asnjëna prej këtyre nuk është realizu prej prokreditit, faktikisht krejt kjo ka ndodhur në mënyrë interne brenda bankës. Largimi kolektiv nga puna është kur një punëdhënës në afatin 6 mujor, brenda 6 mujve, bën largimin e punëtorëve mbi 10% të punësuarve, ose se paku në 20 të punësuar. Do thotë nëse ka më pak, po themi 150, ai duhet s'paku ti ketë 20 punëtor që i ka largu që të konsiderohet si largim kolektiv i punëtorëve nga puna dhe ato jo për një herë, po brenda afatit 6 mujor. Kjo është quhet largimi kolektiv e përkufizuar sipas ligjit punës. Po sigurisht që është largim kolektiv nëse numri prej 100-ve qitet për largohen prej një periudhë kohore prej 6 muajve. Po me qenë se kemi të bëjmë me ekonomi të tregut, që në letë quhet ekonomi e hapur, atëherë unë besoj që nëse forma ligjore gjendet, është shumë lehtë, sa herë përmendëm me kontrata mbi veprën apo me kontrata të parapara, do thotë me kontrata që parashihen, me kontrata në kohore, nuk mundet askush me parandalu atë. Sipas konstatimit të inspektorëve, po, inspektorët kanë konstatuar në këtë rast që do të përveç kësaj punëtorie, ka pas në lëndën e përbashka që edhe një punëtore tjetër, por kanë konstatuar që brenda këtyre 6 muajve janë largu 10%, gjithsesi e kanë interpretuar 20 punëtor janë largu nga puna dhe ata kanë marrë si do të ajo kuota që llogaritet si largim kolektiv nga puna. Natyrisht që është shumë e rëndësishme të ndëgjohet çka ka me thonë Pola e kundërt në këtë rast Prokrediti. Ne kemi kërkuar të intervistojmë përfaqësuesit e Prokreditit edhe në Kosovë, edhe në Gjermani, atje ku e kanë bazën kryesore. Ja u kemi lënë disa muaj kohë për të përgjigjur dhe në fund Prokrediti ka vendosur që është më së miri të mos përballet drejt për drejt me pyetjet e mia por të çojë disa rreshta deklaratë. Sidoqoftë, për ta përfaqësuar sa më djejnë anën e argumentet të tyre, ne kemi hulumtuar dhe kemi hasur në dokumente ku banka e mbron veten nga akuzat e inspektoratit se është duke bërë largim kolektiv nga puna. Më saktësisht, me 28 mars vitin e kaluar, ja çka thot Prokrediti si reagim ndaj konkludimit të inspektoratit se këtu është bërë largim
kolektiv nga puna. Pretendimi i inspektorëve për ndërprerje kolektive të marrëdhënieve të punës është i gabuar. Shkëputja marrëdhënieve të punës me punonjësit është një shkëputje individuale e marrëdhënieve të punës, e kryer në kuadër të një procesi të ristrukturimit. Dhe mëtej në reagimin e vendimit të inspektoratit Prokrediti thot. Inspektorët kanë bërë për llogaritje të gabuar të punonjësve të larguar, nga se nuk janë larguar 10% të stafit brenda periudhës njëvjeçare. 6 prej tyre i është shuar pozita si rezultati mbylljes së degës apo shuarjes së departamentit. Në këtë shifër përfshihen edhe Emine Berisha dhe Albana Morina. Që të jemi plotësisht transparent në shumicën e emailave me të cilat sqarojnë se pse nuk po dojmë me fol para kamerave tona, Prokrediti i përfundon me një paragraf interesant. Na lejoni t'ju ritheksojmë se Procredit Bank i kushton vëmendje të veçantë ruajtjes së reputacionit të saj si një bank profesionale dhe transparente. Nëse ky reputacion preket pa të drejtë, ne nuk do të hezitojmë të ndërmarrim masat e nevojshme. Natyrisht edhe unë jam e interesuar në ruajtjen e reputacionit të bankave profesionale e edhe të Prokreditit. Por po ashtu jam fort e interesuar për ruajtjen e reputacionit dhe të drejtave të punëtorëve. Për shembull, qysh kjo bank e ka ruajt reputacionin në maj 2014, kur u pyet prej gazetarëve të tjerë e jo atyre të jetës Kosovë se pse ka larguar kaq shumë punëtor nga puna. Ilira Liu, që s'ka dashur me shku te policia kur e ka thirrë në hetime, u përgjigj kështu në konferencë për shtyp. Se përket kalimit të punëtorëve nga puna, ajo bëhet në baza individuale, në bazë të vlerësimit të performancës. Po që dashur ndoshta pak të elaboroj më shumë në këtë fazë, është viteve të fundit, banka jonë ka rishqyuar pjesë mbështetëse apo jo profesionale bankare, pra me një pjesë të punëve që i kemi kryer prej fillimit të operimit në Kosovë, kanë qenë funksione mbështetëse të akreditit primar bankar. Pra duke u nisur prej mirëmbajtjes objektit, mirëmbajtjes të bankomatëve, është shumë teknike, cilët nuk ka pasur si lloj shërbimi në të kaluara pra në fillimin e viteve. Ne kemi filluar si aksionant, si investimi kryesor dhe i pari i rëndësishëm nga Gjermania këtu në Kosovë në vitin 2000. Pra në 2014-2013 kemi shumë kompani profesionale, cilët ofrojnë shërbime për të kryer për kompani, cilët nuk e kanë ata primar, pra quhet eksternalizim i proceseve jo kyçe për bankën, cilën ne e kemi bërë në vazhdimsi, edhe ajo na jep mundësi që ne të fokusohemi në punën tonë primare, pra në biznesin e bankave, në ofrimin e kushteve sa më të mira edhe me kolet sa më të mira për klientët tanë. Pra ky është konteksti në cilën ne shumë të Me datën 3 januar të vitit 2013, unë i kom drejtu një letër drejtorit general të Prokreditit, zotit Ilira Liu, me që rast unë i kom kërku spjegim, sqarim, lidhur me pozitën tëmë, si vazhdon pozita e me matutje për brenda bankës, sepse unë e kom marrë një ofertë, e cila ka qenë shqetësuese për mu, edhe matut më është njep një premtim që kom e marrë ofertën edhe me shkrem, nuk e kom pranu ofertën me shkrem, edhe thjesht e kom një vetën të kërcnume edhe kom kërku do me thonë sqarim që shka me vazhdu pozita e me matutje për brenda bankës. Bazuar mbi procedurën whistleblowing procedure, e cila ka qenë procedurë interne e bankës, drejtori general është i obligueshëm që brenda 7 dite me i kthy përgjigje stafit. Whistleblowing procedure është një procedurë e brendshme e korporatave në barë botën, e cila i mundëson punëtorit me raportu në nivelin më të lartë menaxherial për brenda institucionit, lidhur me paregullësit, lidhur me korrupsionin, lidhur me shantazhet e ndryshme ose çdo formë të diskriminimit e cila ndodh për brenda institucionit. Në rastin tim unë nuk kom pranu asnjë përgjigje prej Ilira Liut. Unë kom bisedu me drejtoren. Ilira Liu në qësë është dhe mu për këte kom shku, sepse kom pas informatën që banka po i bën presione punëtorëve që të nënshkrujnë dorëheqjen, dhe kom thonë, në qoftë se konstatoj që ju po bëni presione, presione jo legale, atër do t'ju kthej të gjitha. Ai thjesht më është
zotu që nuk e bën me presione, po për shkak të ristrukturimit. Pasi që nuk o marrë asnjë përgjigje prej Ilir Aliut, lidhën me emailin cilin e kom dërgu, atëherë kom vendos me informu nivelin instancat më të larta të Prokreditit, që ka qenë Prokredit Holding. Konkretisht i kam dërgu letër zotit Klaus Peter Zeitinger edhe Anja Lepp, që janë dy udhëheqësit e lartë të Prokredit Holding në Gjermani, edhe i kom informu lidhur me paregullësitë dhe thymjet e ligjit cilat ka ndodhur në Kosovë, mirë po nuk kom marrë asnjë përgjigje prej tyre. Kur kom pa trendin i cili po zhvillohet për brenda Prokreditit, nuk kom fillu me ulumtu sa është e drejtë një veprim i tillë dhe çka mundemi na me bo. Domethënë, a duhemi na thjesht me pranu si të mirëqenë një ofertë të tillë. Edhe kom kuptuar që oferta në realitet nuk bazohet në ligj, është diskriminuese, është shantazh, është presion psiqik edhe është kërcënim mbi të gjitha, kështu që thjesht e kom analizu ligjin e punës. Bazuar mbi ligjin e punës, ekziston neni i cili ta mundson shkputjen e kontratës me marrëveshje. Mirë, po shkputja e kontratës me marrëveshje nuk ndodh asnjëherë me dorëheqje. Mirë, po nënshkruhet një marrëveshje në formë të kontratës ku specifikohet kompenzimi cilin ka me marë punëtori në minutin kur ai largohet prej bankës ose prej institucionit caktuar. Në anën tjetër, asnjëherë punëdhënësi nuk ka drejt me e kërcënu punëtorin që nëse ai nuk e realizon një marrëveshje tillë me bankën, me institucionin, atij ka me ju dëmtu reputacioni, se faktikisht ajo është kërcënim edhe shantazh. 5 persona janë ardhur ditën kur unë kom punu me Pol dhe i inkurajt të gjithë tjerë, nëse mendojnë se jo shkelje drejta nga marrëdhënia e punës me veprime penale, persona të autorizuar ta paraqesin rastin. Natyra e kësaj veprime është pak urgjente sepse njerëzit e kanë esenciale çështjen e marrëdhënies së punës, sepse për sa jetojnë ta. Prandaj këtu e ka një prioritet sa i përket kohës. Çdo marrëveshje është kontratë mes dy palëve. Edhe duhet të udhëhiqet nga parimi se marrëveshja nuk mund të quhet e tillë nëse nuk është bërë pa presion. Sepse është marrëveshje, nuk është dhunim. Ose për Prizren, me pretendim se ka keqpërdorim të disa mjetëve financiare në organizimin e javës së dëshmorëve Remzia Dema që mbahet për çdo vit në Prizren. Ka keqpërdorim mjetëve se mjetët një numër i konsideruar i mjetëve financiare janë derë në zhirollogarinën e gjatë Çoçajt. Për atë, edhe unë si kryeprokuror, kur kam qenë njoftuar, ka ardhur rasti i kam autorizuar policinë krimet ekonomike këtu në Prizren, dhe ata kanë vepruar edhe kanë grumbulluar disa të dhëna. Momenti kur vetëvendosja ka ngrit një kallëzim penal për Nejat Çoçën si keqpërdorues i këtyre fonde publike, ditën e nesërme unë e kam marrë punë. Dhe në momenti kur ju mul karrik me punu, më ka arë menagjeri Degës, që këtë rast është Visar Nura dhe Bersan Beqiri, si koordinatori jemi, ka në ardhe më kanë thonë, falë mësë janë njësë abdullat punë, se duhem me shku deri në Prishtinë, se kanë dohë diçka për cilën duhesh me dhonë një deklarat para Prokreditit. Në momenti kur unë e kom shku në Prishtinë, departamentin e burimeve njerëzore, para vete se kom taku një panel prej 5-6 personave, mesin e atyrëve u konë Nora Raci si përfaqësuese departamentit burimeve njerëzore dhe Preveza Muharremi si përfaqësuese departamentit të ligjor të Prokredit Bankës dhe këtë rast ata më kanë thonë që ti, zotni i dashur, kemi ka dalë disa dhona për bankës që është ngrit një kallëzim penal disa zyrtarëve në Prizren. Dhe në bazë të atij kallëzimi penal që është ngrit, na kemi hetuar rastin dhe fjala bëhet që kemi në konkludim dhe përfundim që fjala bëhet që ti ke nxjerrë ato dhona për shembull. Unë këto e kam refuzu kategorikisht, sepse nuk është e vërtet, dhe ju kom kërku atyve që mos nguten dhe të morrin një vendim, kohën e duhen bazë procedura dhe ligje. Për asnjë moment mu nuk është më leju prej atij momenti qasja në bankë, dhe prej atij momenti unë jem konë de facto i largum prej punës, bëhet fjala për datën 10 gusht 2012, deri me datën 15 gusht 2012, kur mu më është dhënë vendimi. Vendimi më është dhënë si dokument bazë
që tyne specifikave që bëhet fjallë që unë e kom shkel procedurat dhe kom zerë konfidencialitetin e bankës, dhe unë atë dokument si vendim nuk e kom nënshkru. Momenti kur unë nuk e kom nënshkru atë dokument, Nora Raci më është drejtu me fjallë që ti ma mirë bon me nënshkru këtë dokument, me hesh këtë punë këtu, mos me ngrit pa di për shkak se na jemi shumë të fuqishëm, financiarisht, na jemi korporat. Pra, ti ma mirë bërë me nënshkru këtë dokument, me hesh këtë punë këtu, mos me ngrit pa di për shkak se ne jemi shumë të fuqishëm financiarisht, ne jemi korporat. Çka I bjen kjo? Dhe kjo më kalon me në kuptu se e vërteta që ndronë fatkeqësisht që këtu, që çdo gjë në Kosovë blehet mbas fuqisë materiale kush e posedon. A jeni të vetëdijshëm që percepcioni për gjykatës dhe prokuror është që një kompani e fuqishme që shtin njerëz në punë, edhe që ka shumë pare, mundet me ndiku edhe prokurorinë e gjykatësin? Jo. Për prokurori për jo flasë, kur farë ndikimi s'ka këtu. Këtu I kemi 2 raste, 2 landi kemi hapë, edhe kjo besoj që nuk cënon asgjë sa I përket procedurës penale. Pra ta qartësojmë, janë 2 raste. Njëri për akuzat të vjedhjes së paras publike të dedikuara dëshmorit të kombit në të cilin akuzohet Nejat Qoqaj me zyrtar tjerë të komunës së Prizrenit, dhe në anën tjetër, rasti kundër Abdullah Thaqit, personi që dyshohet që I ka qit jashtë dokumentet e bankës. Bashk që ato dokumentet të cilat po që ajo prokurori, po I përdor kundër politikanëve që po dëshmohen që I vodhen parat e dëshmorve. Të këshyrim, që po thot Erve Hegashi, prokuroria e Prizrenit. Ekziston një dyshim I bazuar mirë se Abdullah Thaqi pa autorizim I është qasur llogarive bankare të 2 klientëve dhe pastaj ato llogari bankare janë publikuar. Disa vepra penale parashihen si vepra penale që bëjnë pjesë në krime të rënda, edhe përkundër faktit që nuk janë të dënueshme prej 10 vjet e më tutje. Në këtë grup të veprave penale bën pjesë edhe kjo vepër penale. Prokrediti do të thotë ka ba një kallëzim penal. Unë e kam hetu në atë drejtim çështjen. Këtu nuk kemi të bajmë me qytetarin e thjesht, po kemi të bajmë me punëtorin e bankës, I cili ka nënshkruar një kontrat pune dhe një deklarat për mbajtjen konfidenciale të dhanave të klientëve. A është edhe punëtori I bankës qytetare? Është edhe punëtori I bankës qytetar, po punëtori I bankës e ka edhe një betim tjetër apo një konfidencialitet që duhet me ja garantu klientit të tij. E shteti kanë duhet me mbrojtë në këtë rast, me mbrojtë korporatën, a me mbrojtë qytetarin që e ka raportu këtë rast? Këtu kemi të bëjmë me një vepër penale. Ajo vepër penale është e shënuar në kodin material si vepër penale. Dhe kjo është shkelje, me këtë ka kryer një vepër penale. Prokuroria konsideron që e ka kryer një vepër penale. Çka duhet me bëni një qytetar kur sheh, një qytetar që punon në bankë, nëse sheh një transakcion dyshim sipas ligjit të Kosovës, çka duhet me bëj? Ai duhet me raportue prorin e vet, edhe prori I vet duhet të raportoj organet e hetuesisë, në këtë rast prokurorin apo policin. A keni obligim ndaj interesit publik, qytetarëve të Kosovës, me na mbrojt njerëz që me çdo kusht, edhe nëse hupin vendin e punës, janë të interesuar me lajmëru korrupsionin. A keni obligim? Ju lutem, zonja Jeta, une nuk e di ky për çka e ka humb punën. Ky kontest I punës nuk është, kjo është një çështje penale. Po e dini pse po dyshohet? Ky po dyshohet. Po. Pse e ka dhënë një transakcion, e ka qit jashtë. Për që e ka hub vendin punës, po normalisht edhe dyshohet se ka kryer një vepër penale. Pos që pas ka bosh shkelje disiplinore që s'është hiç problemi im. Vepër penale për cilën kolegët e ju I kanë ngrit akt akuzë ndaj zyrtarit publik. Çdo kush përgjigjet për veprimet e veta, edhe ai që ka bo veprime korruptive, edhe ai tjetri I cili s'ka qenë I autorizuar, po është qas në llogaritë të dikujt. Këtu kemi të bëjmë me qasje në llogaritë të dikujt pa autorizim. A është e vërtetë atë që po thot Prizreni që shumë njerëz kanë punë, shumë edhe prej gjykatave dhe prokurorive I kanë punë njerëz të tyre në Prokredit, edhe për çate mundohen
mos me ngutë shumë për kreditin? Nuk e di, unë qytetarët e Prizrenit janë plot, sa dënë, edhe ndoshta para 20 vjetë ko mujtë mi njohë se jo motin Prizren, po tash nuk i njohë dhe nuk i di ka mundësi që ekziston dikush edhe prej familjes tande edhe timës që punon në Prokredit, po unë sa e di i vogël është Prokrediti që gjdo familje e Prizrenit me pas nga një antar. Shikues të nderuar, qyteti i Prizrenit i ka rreth 180.000 banor. Nga krejt këta 180.000 banor, vetëm njëri është bashk dhëndri i Ervehes. E bashkë qaj njëri dhëndri i Ervehe Gashit punon në Prokredit. Pozita të cilin e ushtron dhëndri i prokurorës Ervehe Gashi, pra bashk buri i Qikës, Kreshnik Koqinaj, është zyrtar ligjor i Prokreditit në Prizren. Tash. Ose prokuroria Ervehe Gashi ka zgjedh ku me ditë për çfarë arsye mos me na tregu që dhëndri i saj punon Prokredit, ose kjo prokurore nuk e din ku e ka dhënë Qikën. Po ta këshyrim që ka thot një prokuror tjetër për rastet e tilla kur ka konflikt potencial të interesit. As keni ju prokurorët hetust njerë që ju punojnë Prokredit e që nështë kjo ju bën me hezitu me hetu? Jo nuk kem, unë për vetin nuk një kërkon që punon Prokredit bank, edhe në shumë banka tjera, po kjo nuk ishte me qenë penges për më hetu një rast. Sepse Kosova e vogël, mund me kanë dikush marrëdhënie pune që tash mund është me njoft. Për kundazi, sa për këti rasti, unë nuk një kërkon që punon bankën gjese që një e përmendi. E nëse të kish punu ty për shembull dhëndri, buri i Qikës, kallëzom, a kishe punu njëjtë këtë rast, a kishe marrë këtë rast? Kjo pyetje e cila merr për cjell tjetër diçka, unë nuk kisha dashur më përgjigj sepse nuk e kam provuar këtë situatë, pra nuk di si isha sill. Për qenë se s'kam qenë këtë situatë. Veç kallëzom me kodin etik t'juin të prokurorisë, nëse të punon dhëndri, për shembull, Prokredit me një vend që i ti e tu e tu, a çka do me thonë kjo? Me qenë se ne jem këtu 41 prokuror. Nuk besoj që vjen situata që ai prokuror që ka dikon aty me na kem mundësi me ndru prokurorin. Në këtë situatë unë nuk isha lejuar që një prokuror që ka konflikt interesi me zhvillu këtë lëmë. Besoj që nuk na vjen situata e tillë. E pse atëherë kolegja juj Ervehea në Prizren është e hetu një palë që e ka raportu Prokreditin, ajo e ka dhëndrin Prokredit? Për këtë situatë nuk jam i njoftuar, tani po nuk kam përgjigje. Nuk besoj që duhet ndikoj, parimisht nuk duhet ndikoj në prokurorin asnjë rrethon e tillë. Po nëse ka prokuror tjerë, unë kisha menduar që duhet ta marrin prokuror tjerë. Ju thatë që të kishë ndodhur kjo në prokurorin tonë dhe e kishë tërhek atë prokurore. Gjithsesi, meqenëse se kjo pyetje kishte më qenë me vështirësinë sa veç një prokuror. Meqenëse se ne kemi 41 prokuror, unë nuk besoj që kishim marrë situatë ku na bëjmë shim sa i përket dyshimit mos ka konflikt. Ose mos kishte vepruar prokurori pak më ndryshe sepse ka dikon të afërt në atë bankë. Shikues të nderuar, Prizreni i ka 12 prokuror si drita. Do thëtë nëse afërsia është e ngushtë, afërsi të gjakut, atëherë sigurisht që ai prokurore duhet mu vetë largu, sepse momentin e parë që pala e merr vesh, kërkon përjashtimin e tij apo të saj. Do thëtë prokuror nuk duhet punojnë në ato raste ku kanë vetë punësum në ato institucione financiare, banka apo çfarë do të qofshin, dhe mi përfaqësu interesat e tyre nëse ndam të dikuj tjetër. Nëse i ofër mirë, për çfarë po du me ditë sa konsiderohet fer ajo në Kosovë, edhe mendimi jot. Nëse i ofër mirë është dhëndër, jo i gjakut, po është buri jo i dhëndri, po djalit. se në anglisht i thojnë son in law. Do të thonë është sigurisht që është tepër i afërt, se s'ka afërsi më të madhe sepse dikush që është burri i vajzës këtë rast po del. Po thoni që është dhëndri. Se nëse e ki dhëndrin të punësu në bankë, nuk mund është definitivisht në baza ligjore, pas në baza të etikës profesionale, që mi përfaqësu interesat e asaj banke, nëse vetë e kitë punësum dikon prej antarëve të ngushtë familjes. Pra në njërën anë, Prokuroria e Prizrenit ngrit akt akuzë në bazë të kallëzimit penal të kompanisë ku i punon dhëndri edhe përkundër konfliktit potencial të interesit.
E në anën tjetër, prokuroria në Prishtinë e shoqëron deri në polici drejtorin e po të njëjtës bankë kur ai vendos mos me pas kohë me ju përgjigj ftesës së prokurorit. Përfundimisht, prej më shumë se 50 njerëzve me cilët kemi biseduar, shumica nuk kanë dashur me fol publikisht për shkak se nuk i kanë besu sistemit të drejtësisë Kosovë. Kështu ka qenë para një viti kur kemi filluar të merremi me këtë temë. Si duket, sot gjanat kanë fillu me ndryshu. Nëse ky rast nuk përfundon ashtu si e meriton drejtësia, unë do të shkoj deri në gjykatën kushtetuese dhe do të ndjek gjitha hapat tjerë, procedura në bazë cilat vetëm kuadrat ligjit do të zbatohen dhe do të ndjek. Çdo njëri që i cenot ose mendon që i përbot një pa drejt me reagu me kohë, jo me lanë që shkanë bet, se secili ato hajt ndoshta kriza sene mos të bëjmë probleme se ata e përdorin atë variantën shuni se qesën pe pune edhe frika tuta tash është kriza ekonomike cilë secili i përbindo shumë pa drejtësi, po pikrish për shkak tyneve neglizhencave ose stërzgjatjeve, njerëzit durojnë, mirë po është edhe një limit që njeri diku mundet me duru. Nuk mund është me mbytë se unë jam vetë se e vdekun. Arsyeja pse po e them këtë është se pa marrë parasysh nëse gjykata vendos në favor temin edhe vendos damshpërblim për krejt këtë maltretim cilin unë e kom përjetu. Kur gjo nuk mundet me kompenzu stresin cilin unë e kom përjetu me prokreditin. Faktikisht unë jam pala e damtume qyshën start. Faktikisht unë jam e mbytun qyshën start. Arsyeja pse unë e kom vazhdu këtë proces deri tash është pse thjesht me konsideroj që shteti nuk ndërtohet prej pushtetit, po shteti ndërtohet prej qytetarit. Edhe ngritja, zhvillimi i shtetit varet pikërisht prej vetdijes qytetare. Edhe na si qytetar duhemi me bë presion maksimal qoftë në institucionet legale, legislative, qoftë në institucionet e tjera, që ata me kry punën në mënyrën më të mirë të mundshme. Përderisa na thojmë që po i pranoj 3 rroga dhe po e marr ndërheqjen, edhe nuk po vazhdoj se gjykata është e korruptuar, inspektorati është i korruptuar, ata kanë me vazhdu me punu me të njëjtin trend. Çka duhemi na me bëj si qytetar është që mos me pranu që gjykata me qenë e korruptuar, mos me pranu që inspektorati me qenë i korruptuar, po me bua ankesën edhe me vazhdu edhe me ndjek rrugën ligjore edhe me e qu deri në fund. Se 1 herë, 2 herë, 3 herë, 5 raste, mirë po dikur sendet kanë me fillu me hi në rend. Kështu që e vetë një mënyrë që ato mundën me hi në rend është prej presionit i cili vjen prej qytetarit. Kështu që përgjithësia jonë qytetare mbetet e para e cila mundet me na quma për para. Edhe që kjo është porosia jam për qytetarët cilët ndjekin emisionin. Në fund, faktet janë këto. Në vitin 2010, Prokrediti i ka pas 1108 punëtor, e 4 vjetë më vonë, Prokrediti numëron vetëm 711 punëtor. Inspektorati punës ka gjetë elementet të largimit kolektiv nga puna prej anës së Prokreditit. Në vitin 2014, krejt Prokreditat e krejt botës së bashku i kanë gjeneru profit total prej 36 milion. Prej këtij 36 milionshit profit deri në shtator 2014, vetëm Kosova ja ka dhënë Prokreditit plot 19 milion dbuta. Kështu thojnë vetë raportet financiare të Prokreditit të cilat janë të publikuara online. Do me thonë, arsye ekonomike për përjashtim të punëtorëve nga puna së pakun Kosovë, duket se nuk ka pas. Ajo që ka pas, si pas dëshmive që i ndëgjuam dhe si pas dëshmive të më shumë se 50 ish punëtorëve të Prokreditit me të cilët kemi bisedu, del se ka pas presione, kërcënime dhe shantazhe për të pranuar shkëputje të kontratës. Po shpresojmë që individet në Kosovë nuk janë mod pafuqishëm karshi korporatave, shoqërive dhe grupeve të mëdha të interesit. Fitimi duhet bazohet në respektin e përgjithshëm për ambientin. Nëse del jashtë këtyre konditave, jashtë këtyre kushteve, atëherë është fitimi paligjshëm. Ne nuk i dim sa fitojnë edhe sa humbin. Ata duhet të respektojnë normat shoqërore, normat ligjore edhe krejt ambientin këtu. Na për kreditin jem të jetuar në bazë një kallëzimi penal që një dëmtuar e ka ushtruar te na dhe kjo ka të bëjë lidhur me keqpërdorimet ose shkelit
që mund t'i qujmë tash me karakter penal nga marrëdhënia e punës. Me qenë se kodi e parasheh këtë natyrë të vepra penale, na kemi fillu procedurën dhe jemi në rrugë të mirë të vërtetojmë a ka me të vërtet dyshim bazuar, a ka me të vërtet prova me cilat tregojnë se personat e caktuar. Shikues të nderuar, unë me të vërtet po shpresoj që nuk e kam prekur pa të drejtë reputacionin e bankës për të cilën u fol gjatë këtij emisioni, por edhe nëse është prekur ky reputacion, po du me nda me ju shikues të nderuar që i vetmi qëllim i këtij emisioni është interesi publik dhe interesi i shikuesve tanë. Sidoqoftë le të dihet që unë ende me se hapun për me intervistu zyrtar të Prokreditit. Gjithashtu ju ftoj shikuesit që ata që janë një të damtum për me i raportuat të gjitha këto raste në prokurori, si dhe në kallxo.com. Deri tajtën e ardhshme, natën e mirë për meje.